Pra, ku jemi? Ja ku jemi rikthyer edhe një herë së bashku zënë zotrin këtu në dita jonë në ekranin e A2-selen. Tani do të lidhemi edhe me koordinatorin e përhershëm të OKB-s në vendin tonë, ai është zoti Brian Williams, me cilin kemi një lidhje në Skype edhe do të shohim. Së pari, Brian, faleminderit për kohën sot në mëngjes edhe për ndërhyrjen, e na vjen mirë që të kemi në ekran. Thank you for your time this morning. Thank you. Thanks for having me. Thank you for being with us. So, Mr. Williams, how do you see the COVID situation in Albania? How the Albanians are handling all this situation? Pyesim fillimisht për situatën se si shikojnë në gjendjen e As we've Shqipërisë. said over the last few weeks, the government here has taken very strong measures. It took those measures pretty quickly. Siç kemi thënë gjatë javëve të fundit, qeveria mori masa të shpejta në Shqipëri. The results of those of that effort. Me sa duket po shihen rezultatet. Qeveria i është referuar kësaj si një luftë. Dhe natyrisht në këtë luftë është arma jonë e fortë në këtë luftë distanca fizike. Ne dimë që virusi mund të lëvizë nga një njeri te tjetri. In their efforts to continue to keep in place the physical distancing measures. Kështu që ne e mbështesim përpjekjen e tyre për të mbajtur në vend këto distanca fizike. Socially close is really important, but that physical distance is critical. Otherwise, because it keeps the virus from going from one place to another. Duhet ta thosë këtë fjalë për se ndërsa i qëndrojmë njëri tjetrit emocionalisht pranë, distanca fizike është e rëndësishme sepse ndihmon me mos përhapjen e virusit. The number of new cases has plateaued, even declined a little bit. I think critically, por duket sikur situata është në kontroll këtu. There too, we don't see, growths of people going to the hospital or needing to go to the Numri hospital. I të infektuarve të rinj nga sa duket ka arritur një nivelim dhe po zbret. Zero deaths yesterday, great news. Spatulasim tek dje që është gjithashtu një lajm I mirë. What's really important is that this happens everywhere in the country. Por e rëndësishme që këtë ndodh kudo në Shqipëri. Take a look at, for example, the United States. Okay, huge country, right? Everybody's been focused on New York, but now you look around the country and you see it's popping up everywhere, all over the country. Sepse mund marrim si shembull Shtetet Bashkuara të Amerikës, që është një vend I madh dhe të gjithë kanë folur për New Yorkun, por tani mund të shikojmë hartën dhe po shfaqet kudo. Everywhere across the country. Ndaj, është e rëndësishme që këto masa që janë marrë të mbeten në fuqi kudo në territorin e Shqipërisë. It's really important that every Albanian hears the same message from everybody. They hear it from Ministry of Health, they hear it from police. Dhe është e rëndësishme që çdo shqiptar të dëgjojë të njëjtin mesazh nga të gjitha institucionet, qoftë Ministria e Shëndetësisë, qeveria, policia dhe gjithë tjerët. Same thing is global, same thing is national. Sepse kjo është njësoj si globalisht ashtu edhe në nivel kombëtar. Mirë, Brian, do të pyesja gjithashtu se si kjo pandemi ndikon edhe në projektet tuaja. Ju keni punë në vazhdimsi në vendin tonë dhe doja të dija se çfarë ka ndryshuar ndërkohë që jemi në këtë sistem të ri. So I wanted to ask you about your programs, your UN programs in Albania, how those get influenced by the pandemic. Well, of course, we have to abide by the physical distancing measures. Natyrisht ne duhet të respektojmë këto masa të distancës fizike. Por punojmë fort gjithsesi. Dhe bëjmë gjithçka që mundemi. Brenda luftës, nëse mund ta quaj kështu. Of course, we're helping out in many ways immediately with COVID. Jemi duke ndihmuar në çdo mënyrë që mundemi me COVID në mënyrë imediate. Has allocated 4 million euros to support the government in its medical supplies, and the United Nations Office of Project Services, UNOPS, a UN agency. Disa agjenci të shteteve të kombeve të bashkuara, të cilat janë duke mbështetur qeverinë shqiptare, qoftë me financa apo me gjetjen e këtyre pajisjeve mjekësore që nevojiten. $700,000 worth of support. Working with the World Health Organization, working with WHO. Pra flasim për rreth $700,000 mbështetje bashkë me OBSH-n dhe kombe tjera. UNDP, some of UNDP's global resources to procure ventilators. The whole world is chasing ventilators right now, and UNDP is using. Respiratorët janë diçka që po bëhet e mundur që të sillen në Shqipëri edhe me ndihmën e UNDP-s pra. PNUD-it ndryshe. To Albania. So dini që gjithë bota i kërkon këta respiratorë dhe duan të sillim nga ata edhe në Shqipëri.
UNICEF is thinking about all these kids that are now at home, trying to do education from home, providing Tjetër advice. agjenci e Kombeve të Bashkuara, UNICEF-i prapë merret me fëmijët që tani qëndrojnë në shtëpi. Kids in Albania had access to the internet. Everybody should have access to the internet. Interneti Maybe është it's something we rëndësishëm. can Po mundohemi që të çojmë internet në çdo shtëpi, pra se kjo është e nevojshme në këtë kohë. Gjithashtu. as many countries are. We're worried about violence in some cases. It's an unfortunate reality that some households there's violence that takes place inside Dhuna them. familje është një against, problem dhe kemi parë që ka patur në shumë vende rritje të kësaj, ndërkohë që njerëzit janë të mbytur në shtëpi dhe po mundohemi që të qëndrojmë edhe këtij problemi. and how to call and ask for help. So Në mënyrë që edhe ata që mund të jenë të kërcënuar nga dhuna familje të kenë se ku të telefonojnë dhe të kërkojnë për ndihmë. There, UNDP, UN Women, UNFPA, working hard to make sure that women receive the message here in Albania about how they can call for help if they need to call for help. UN Women është e përfshirë eksaktësisht me këtë. One last thing, Për të if you'll siguruar që allow gratë me, në Shqipëri do të kenë se ku të telefonojnë për ndihmë nëse kanë nevojë për ndihmë. And here too, we're worried about the Roma populations in Albania. The government has been providing support to them. Kemi komunitetin rom për cilët jemi gjithashtu të shqetësuar në Shqipëri. But also through Qeveria ka dhënë additional asistencë për ta, por janë në situata pra që ka nevojë për vëmendje. but we'd like to look at making sure that there's nobody left behind. Duam as të the sigurojmë që SDGs askush nuk mbetet pas, pra askush nuk lihet vetëm. receiving support that needs it. Dhe secili merr atë ndihmë që i nevojitet. How are you planning to continue with the programs post-COVID? So I think everybody Si do të vazhdoj pra me Si do të vazhdojmë programet? pas Covidit, po. are trying to think about how do we respond as soon as we have the opportunity to work a little bit more. We know Pra pyetja that është a si lot do of të workers përgjigjemi kur të kemi are mundësinë të able punojmë pak më to shumë se get kaq. to work. In some cases, they're laid off. We know there's a huge number of informal workers Digjim ka here in shumë njerëz që Albania. punojnë në të zezë, ka njerëz që do të humbasin punën. We need to figure out how to provide support. Kështu ne do të mundohemi që të japim mbështetje për këta njerëz, shtresat e varfra të shoqërisë. They're the ones who buy the goods. So for an economy to function, you need to both Duhet ta be dim pra që është populli ai që you also need to have people that blen are të mirat, pra buying. dhe që ekonomia të funksionojë do duhet që dikush t'i sjellë, dikush tjetër t'i blej të mirat dhe nuk mund të funksionojë ndryshe pa zinxhirin. To recover already some agricultural export to Kosovo and to North Macedonia. That's good news. But we need to be working really closely with our partners to look at how we can help all of those who have lost an income. There's a real risk of people being pushed into poverty. It's hard to restart businesses. Sepse është rrezik i madh për njerëzit që kanë qenë pranë vijës së varfërisë që të bien në varfëri mbas pandemisë, ndaj duhet të po punojmë me partnerët tanë për gjetur mënyra për të ndihmuar ata që kanë më shumë nevojë pra ekonomike. To start discussing how we can support them in their analysis and more importantly how we can advise them on programs that can help the people of Albania as soon as we possibly can. It's really Kështu që ne jemi aty edhe për institucionet shqiptare për të ndihmuar ata me analizat edhe me programet e tyre në momentin që kjo pandemi do të kaloj. So Brian, on a personal note, how has that influenced you yourself? I mean, you've been around a long time, but maybe never in a situation like this. How are you taking it personally? E pyes Brian se si po e përjeton ai vet personalisht këtë situatë pra në Shqipëri. So the United Nations, we decided collectively to work from home very quickly, right around the 10th of March, right at the beginning, to support these measures. Te Kombet e Bashkuara ne filluam që të punojmë në shtëpi që herët që datën 10 mars. We're all looking at the news from all over the world about Shemi how duke parë it's lajmet nga difficult. gjithë bota, gjatë gjithë kohës. Very impressed, everybody, by how much we can do remotely, like we're doing this Jemi morning habitur here. pak se My sa staff mund të bëjmë edhe nga largësia, siç po bëjmë tani në mëngjes. more busy than we thought we were going to be. Ne kemi gjetur But you veten know, më të zënë me punë nga ç'kishim menduar. I'm here with my two kids. Blendi, I saw that you did the Men Engage challenge, so Yes, I did. We got to be cooking, got to be cleaning. Kështu që po ndihmojmë me shtëpinë, unë e kam bërë vetë, Brian pas ka parë që unë e kam bërë vetë këtë sfidën e burrave të angazhuar pra në shtëpi me punët e shtëpisë që edhe kjo është e rëndësishme për të ndenjur pranë familjarëve tanë. Brian, I want to thank you for the time this morning and I want to thank you for your work. Take care. In good times and in bad times. It's been always there, so chapeau, sir.
Thank you for being with us. Thank you, and thanks for having me on the program. Okay. Thank you. Brian Williams, zotëri, është koordinatori i përhershëm i OKB-s këtu në vendin tonë, edhe pse nga shtëpia ata po vijojnë të punojnë me programe mjaft mira, siç ai përmendi, në tema nga varfëria tek gratë, dhuna në familje e gjithçka tjetër që është pjesë e punës tyre dhe jemi mirënjohës që janë pranë.